Po fillojmë sot në bashkëpunim me Hidrogjonin, me Qeverinë e Republikës Kosovës, implementimin të tabanë CDI-a zvisrane. Farëmbejt shumë rëndë parë për qeverisë, për CDI-së, për Hidrogjonit. Po fillojmë kur të merin e bazenit ose rezervuar të ujtë në Biraq, për furnizimin e rrugës Treçanit, rruga Thirrët Gjavesyla, edhe rrugës Treshtarit, njerë për gjithmonë me pasë ujë 24 orë. Edhe njerë po thamë shpejras me falendru gjithë donatorë që nga ka nimu, po pse jo rëndë parë Hidrogjonin që ka me kujpunin. Faleminderit shumë për gjithëve, destan. Faleminderit. Gjithë për juve, faleminderit shumë, po vazhdojmë me punë, shiron këtë të mrim. Besoj që shumë shpejt të takrim Hidrogjonin punë. Këtë premtim e ka bazu, të premtimi jem që i kom thonë që kom realizu kë rezervuar, mirë për ndodhën do gjona që s'muti dhe tani mu realizu, e ata është në më thonë erdhë koha që me fillu, edhe besoj se shumë shpejt ka mu kry, edhe do të ratojmë këtë lagjën të rrugës Gjavit Syla, që është e cila dhe më thonë vun për uj, prej motit, dhe më nuk ka uj, edhe ata është do të ketë ujt me aftushëm. Ka që i falendroj kryetarin për bashkëpunim, si kemi një bashkëpunim që qëllqyshëm, jo vetëm për këto, po edhe për gjitha projekte që realizohen në komunën e Suarekës, edhe besoj që kemi kry punë, si vjeti kemi të punë, ko gjë mi kry në Përbesht, ma Qitevë, në Reçanë, Blasën, më se arra. Edhe Blasën, po në Peçanë, gjithashtu, kështu që na veç po punojmë, sa të mu me mërinë. Edhe për një shorë, kemi qenë një ditë bashkë me kryetarin atje me këqyrë në një vend për ujë, mirë po kemi një farë propozimi në me inxinjertë, me Zenelin e me tjerë, për e të meqinës që kemi bëtë dërshpime, ndështë atë duhet me bëdhë, na i shpim për me që deri të rezervuari, ishte një rezervuari i ndërtumve që atje në Kallush, e tash me funizuat rezervuarin në gjithashtu të më thonë me funizuat dhe këtë një shorin me ujë. Po, një aplauz atër. Hajde me sim bash. Hajde. Avete, hajde. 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 Po se di jam po hi mu me çit. Ku ma ther. Ku me dorë. I vani. Hajde. Hajde urime. Prit, prit aty të na zgjoj 30 gjenerata. Mirë shumë. Mu me dorë tash.